Shoqëria Kulturore Artistike Xhiladin Zeqiri nga Tetova është përzgjedhur nga Shoqëritë Kulturore Artistike Shqiptare për të marrë pjesë në festivalin e Bandërmës në Turqi, një festival shumë dimensional dhe me një nivel të lartë të konkurrencës artistike. Balltarët e Xhiladin Zeqirit së fundmi kanë zhvilluar prova intensive, pasi që nesër do të udhtojnë për në Turqi, ku në festivalin e Bandërmës do të prezantohen me disa valle nga repertoari i shoqërisë Xhiladin Zeqiri, si dhe me vallën e Korçës, vallën Shqiponjat në fest dhe disa valle të tjera. Është një festival multidimensional, do me thanë, me shumë që do të ketë konkurrencë në shumë sfera artistike, por që është ajo më kryesorja, se shoqëria jonë është e përzgjedhur nga shoqëria shqiptare të merë pjesë në festivalin e Bandërmës. Kjo tregonat se kemi qenë shumë aktiv këto vitet e fundit dhe jemi shoqëri shumë e kërkuar, jo vetëm në hapsirat kulturore shqiptare, por edhe me gjarë. Shoqënia Xhiladin Zeqiri çdo herë provat i mban rregullisht 2 herë në javë. Po për këtë festival të Bandërmës jemi duke u përgatitur, çdo ditë kemi prova në mbrëmje, jemi duke përgatitur 4 valle prej repertuarit tonë. Jemi duke i përgatitur vallën e Korçës, vallën e Pavarësisë, vallën e Shqiponjat në fest edhe vallën e me motive të Tiranës. Këto valle janë me minutash deri në 15 minuta, kemi varësisht prej organizatorëve se çfarë minutazhe do të kërkojnë, edhe ne vallet do t'i rregullojmë në atë mënyrë. Ndryshe, Shoqëria Kulturore Artistike Xhiladin Zeqiri nga të gjitha festivalet vendore dhe ndërkombëtare ku kanë marrë pjesë, janë kthyer me çmime nga më të ndryshmet, çka dëshmon qartë se me dinjitet kanë prezantuar kulturën shqiptare.